Edhe sikur ta dija që do zgjidhnit kutinë me ngjyrën më të ndezur, se nuk e di pse njeriu ka një prirje për të shkuar te këto ngjyrat të cilat i kapin syrin më kollaj. Zgjodhet Signorina Libera nga Salvatore Ferragamo. Ç'është drejta, Ferragamo nuk është brandimi preferuar për parfumet, megjithatë më ka marrë zemrën me Signorina Libera që e kam provuar në 2023 në një qendër tregtare në Greqi. Më besoni, momenti që do e provoni do shihni që nuk keni pasur parfum tjetër si ky. Është goxha speciale, unë pretendoj që i njoh parfumet deri diku, për të mos të njoh mirë, për të qenë modeste. Dhe mendoj që si ky parfumi nuk kam pasur asnjë. Është pak i vështirë për të gjetur në Shqipëri, por nëse keni dikë jashtë, mund ta gjej ndoshta në qendër tregtare më të afërt. Sillage nuk e ka shumë të fortë, ama e kompenson me aromen, smells very rich, shumë floral, shumë i freskët. Për herë të parë më ka pëlqyer një parfum që nuk ka nota myshku shumë, kështu që ju uroj